Kujdes me atë bindjen jam i lirë me ba që duen. Po në kjo se liria nuk qënë të e vërteta, kjo se liria nuk qënë të jeta, të marrëdhënia, të dashnia, kjo se nalesh vetëm të vetvetja atëherë ti nuk je i mjaftueshëm për me realizu vetveten. Vetvetja jote nuk është e mjaftueshme për me çu drejt plotësisë e drejt lumturisë e vërtet. Kena nevojë për marrëdhënie, kena nevojë për mi thënë vedit edhe jo, kena nevojë me thënë jo të fuqishme, kena nevojë në mënyrë konkrete me kanë persona të qartë. Por një liri pa Zotin është vetvrasje, është shkatërrim, është humje, është bjerrje e shpirtit. Nuk ka liri pa Zotin. Ta harrojmë një gjatë e tillë. Nuk mundesh me keni lirë pa Zotin sepse aja është e vërteta. E të kenë se aja është e vërteta. Vetëm në te gjehet liria, në te gjehet plotësia. Vetëm Krishti e ndihmon lirinë tonë për më bë e lirë, ashtu siç duhet, e me keni e tillë.